Nërkaqëmuret e shtëpistë të deputetës Adelina Grajnca ishin shkruar me përmbajtje thyese. E për këtë veprim kanë reaguar partitë politike duke akuzuar njëra tjetërën si autor të kësaj vepre. Por për dërisa politika akuzon njëra tjetërën, policia ka një surhetimet ndaj atyre që i kanë bërë këto mbishkrime. Ndërko, familjarët të deputetës Grajnca kanë dekleruar se do të nëzirin incizimet për të zbuluar autorin. Kjo është përmbajtja disa grafiteve të shkruara në murin e rëthues të oborit të familje së deputetës Adelina Grainsa nga Ferizaj. Këto grafite janë vendosur në brëm nga personat të panjohur. Policia Kosovës ka bërë të se rasti është raportuar në brëm dhe se timet kanë filuar. Për këto grafite fyë kanë zito reagimit të shumëta ushtrosja dhe tyre së shefës e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila, për mes një postimi në Facebook në mes tjera shka kërkuar nga PDK-ja që ta denojnë, si që ka thënë këtë akt të shumtuar duke shtuar se nëse nuk ndollë një gjetil, atëherë kjo është përgjigjia për arsyn e largimit e grajinsës nga PDK-ja por i me njërshëm ka qenë reagimi Partis Demokratike të Kosovës. Zëndën si këti subjekti, apë Bityqi ka thënë se për një kohë të gjatë për dhe kë ka qenë vetë viktime këti lojtë të sulmit. Shtëpit dhe veturat e zyrtarve tanë janë sulmuar për motive politike. Si pas ti, vetë reagimi i lëvëvës të regon qartë azi se kush që ndronë mbra këtyre grafiteve. A i ka pyter pse tani, pas disa jave janë bërë këto grafite përdekë kaftuar policinë e Kosovës që të hetojnë këtë rast duke kërkuar që ndërvistimet të fillojnë nga lëvizja vetëvendosje Më gjitha të dilema që kush i ka bërë këto grafite, do t'i tregoj lullëzim Grajinsa Aja i deputetës e cili ka thënë se do t'i nëzirë videojnëzizimet. Adelina Grajinsa u zgjodh deputete kuvendit nga lista Partis Demokratike të Kosovës, por rëdhduja pas konstituimit të kuvendit të Kosovës në ditën e zjedhjës e Osmanit Presidente, ajo zgjodh të ndronë të subjektin politik duke kaluar nga PDK-ja në lëvizjen vetëvëndës.